إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Falënderimet dhe lavdrimet I takojnë Allahut të lartë madhëruar, atë falenderojmë dhe prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi atë pas të cilit s'ka më pejgamber Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e Tij besnik, mbi familjen e Tij të ndershme dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, Allahu subhanahu wa taala e ka sqaruar natyrën e kësaj jete në të cilën po jetojmë përmes dy ajeteve. Dimensioni I parë në të cilin e përmend Allahu I lartë madhëruar është dimensioni I jetës së mirë. Domethënë ai njeri që jeton mirë në këtë botë. Allahu thot: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Thot Allahu, kush punon vepra të mira, qoftë mashkull ose femër, edhe ai është besimtar, thot do t'ja bëjmë atij jetën të mirë, ta jetoj ai jetën e mirë edhe të qetë. Do thot kushti për me jetu njeriu mirë në këtë botë është veprat e mira krahas besimit të drejtë në Allahun e lartë madhëruar. Dimensioni I dytë në ajetin e dytë të cilën e përmend Allahu I lartë madhëruar është: "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka." Dimensioni I dytë është dimension I kundërt me të parin, I cili është jeta e vështirë edhe jeta e ngushtë. Allahu thot në këtë ajet në surën Taha, thot e kush ja kthen shpinën udhëzimit tim, thot do t'ja bëjmë atij jetën të ngushtë edhe të vështirë. Këto ishin mësimet nga ana e Allahut lartë madhëruar. Mirë po, shpesh herë dëgjojmë njerëz të cilët thojnë se unë thot po bëj gjinohe ditë e natë. Thot pasuri kam begi si shumë. Pozitën shoqni thot e kam të mirë gjithashtu. Thot a nuk është kjo jeta e mirë që ju po e pretendoni? Rasti tjetër, dikush tjetër mund me thonë në raport me shëndetin jam shumë mirë. Shëndetin e kam në nivel, s'po ankoj pi kur gjë. Thot raportet me njerëz ndërsjellta shumë të mira. Thot ku është çajo jeta e vështirë që ju po e pretendoni, edhe po na friksoni, edhe po na tutni se ai që s'jeton mirë me Allahun e lartë madhëruar e ka jetën e ngushtë edhe të vështirë. Thot ju po na tutni, po unë s'jam të e ndje edhe nuk jam të e po. Qësaj kategorie të nderuar vëllezër besimtar, Allahu I lartë madhëruar u aqon dënimin kur këta as nuk e vrejnë as nuk e dinë. Për atë edhe I bojnë këtë pyetje. Se me pas ndje edhe me pas ditë nuk I kishin bërë këtë pyetje, po ishin përmirësu. Pyetjet të cilat na duhet m'ia bëu këtyve ose kësaj kategorie, po njëkohësisht të nderuar vëllezër besimtar, edhe vetes son, për arsye se në çdo pyetje që tash që do t'i bëj, janë shumë të rëndësishme, edhe mujna me ra, edhe unë si hoxh, edhe ti si xhamat. Edhe të gjitha shtresat e shoqërisë mujnë me ra, edhe na mos me vrejt as pak. Janë të rëndësishme, po janë edhe të rrezikshme. Pyetja e parë që duhet m'ia bëna vetes tonë është kur je veç vet. Edhe e ki kohën e lirë, je veç vet, kërkush të pengon. A e përmend ti Allahun e lartë madhëruar në vetmi? A thu shpesh subhanallah, a thu shpesh elhamdulillah, a thu shpesh Allahu akbar? Nëse nuk thu, dije që problemi është tejet I madh, tejet I rrezikshëm. Pyetja e dytë është kur ta lutsh Allahun, edhe kur të kish nevojë ti me ta plotësu dëshirën vetëm ai, se s'ka mundësi tjetër kush më t'i plotësu nevojat të cilat ti ki. A e ndjen ëmbëlsinë e lutjes edhe a e ndjen ëmbëlsinë e nënshtrimit ndaj tij? Nëse nuk e ndjejmë, te lashja shkon edhe bëhet më serioze.
Pyetja tjetër të nderuar vëllezër besimtar, atë kalojnë ditë edhe kur ti je i privum, nuk ki mundësi, e shef që diçka tu ka bo pengesë, kur nuk mundesh me lexu as edhe një faqe Kur'an. Pyetja tjetër që ne duhet m'ia bëna vetes është, atë kalojnë shumë net, edhe ti e vren se ki pengesa, nuk mundesh mu qu edhe mu fal para Allahut të madhruar, qoftë edhe me 2 rekate. Domethënë edhe prej kësaj je i privum, ose jemi të privum, ose janë të privum. A e ndjen? Nëse qëto nuk janë dënime të nderuar vëllezër besimtar, atëherë cilat do të ishin ato dënime për cilat po pyesin kjo kategori? Pyetja e radhës është, a e ndjen tron a e ndjen ti tron në zemrën tënde në nshtrimin ndaj Zotit? A tu ka bue dashur dynjaja edhe me lon mas shpine botën tjetër e cila është më e rëndësishme për ne? A tu ka bue dashur edhe pasunia, edhe pozita, për cilat ti i gatshëm me shku shumë larg për to, kushtimisht me bo luftë me tafërmit, me shoqërinë për to, a tu ka bue dashura? A na kalojnë neve sezonat e adhurimit, sikurse kaloi Ramazani, ose 10 ditët e Dhulhijhes, të cilat sapo i kaluam. A kalojnë këto sezonat të adhurimit të cilat njeriu mund me fitu shumë, mirë po faktikisht ndodh që na jemi atë pa kujdesshëm ndaj tyre. Nëse çto nuk janë dënime, nëse çto privime nuk janë dënime, atëherë nuk e di se çysh mundna mëna mi definu dënimet. Të nderuar vëllezër besimtar, dënimet më të lehta në fenë e Allahut të madhruar janë ato të cilat janë të prekshme, apo janë të lehta, të prekshme. Pse? Se i ndjejmë të gjithë, i prekim të gjithë, i shohim të gjithë. Cilat janë ato? Janë dënimet të cilat na prekin trupin ton edhe pasurinë ton. Ka godit një smundje, mund me qenë dënim, mund mos me qenë dënim. Mirë po, e rëndësishme është se e ndjen smundjen, e din. Mund me thonë kushtimisht, ke bo gjunoa, Allahu i lartë madhruar inshallah është të mpastru. Është dënim i prekshëm, e ndjejmë të gjithë. Në pasuri ke hub në tregti, e ndjen, e shef, e prek, se të ka hub pasunia. Këto janë më të lehta, edhe pse te ne fatkeqësisht këto janë më të rënda. Dënimet më të mëdha të nderuar vëllezër besimtar janë ato të cilat e prekin zemrën tonë. Pyetjet të cilat i bona pak më herët janë çdo dënime shumë të rënda, të cilat e prekin zemrën tonë. E pasojat i kanë shumë të mëdha. Ku i kanë ato pasoja? Pasojat i kanë në ahiretin tënd, në ahiretin tëm. Të cilat më vonë mujna mi ditë të pasoja kur të shkojmë te Allahu i lartë madhruar. Edhe telashja më e madhe, dhe me këto po përfundoj të nderuar vëllezër besimtar, është kur jetojmë në çeto dënime edhe transferohemi prej njërës në tjetrën edhe nuk e vrejmë. Që kjo telashja më e madhe. Kur e shef që të ka përcejnë ditë të tëra dhe ti nuk mund me lexu Kur'an. Kur e shef që të kalojnë net të tëra edhe ti s'ke mujt mu qumi falas 2 rekate namaz. Kur e shef që të ka hub ëmbëlsia e imanit, ëmbëlsia e besimit, ëmbëlsia e lidhjes me Allahun e madhruar. Që kjo është telashja më e madhe. Edhe problemi më i madh është kur nuk e vrejmë edhe nuk tentojmë për mi përmirësu ato. E inshallah nuk na ndodh me këto telashe me shku te Allahu i madhruar, se telashet janë shumë të mëdha, e pastaj ndodh mi thon ashtu siç ka thon Allahu i madhruar në Kur'an, Rabbi rji'un, thot o Zot, apo na kthen edhe një herë të kthehemi edhe ti përmirësojmë çato usha i kena lënë mongo. Allahu i lartë madhruar kur të shkojmë te ai ose seli që shkon te ai, thot kella, thot asese kjo punë kurqysh nuk bëhet. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم.